U kthem sërish në studio, të nderuar shikues, tek botimet e reja sot do të flasim për librin Ilir Durmishi, dëshmor i kombit. Pra, të ftuar në studion e programit të Mëngjesit kemi pikërisht autorin e këtij libri, zotri Hamdi Thaçi. Mëngjesi, mirë se erdhët. Mëngjes, mirë qeta. Filmisht ju përgëzoj për librin. Hamdi. Pra, libri do të ketë promovimin nesër. Nesër në ora 12 në bibliotekën kombëtare. Mirë, fillimisht na tregoni pak për rëndësinë e këtij libri, zotri Thaçi. Po, libri kushtuar dëshmorit kombit Ilir Durmishit i përket zhanrit e librave nga lufta e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Thotë, Iliri ishte ushtari i ushtrisë qëllimtare të Kosovës dhe veprimtaria e tij në këtë kuadër është paraqit në këtë libër, por me një hark të veprimit e tij më të gjerë, nga koha e rinis, pastaj periudhës kohës si student kur ishte, dhe pastaj veprimtaria e tij në ilegalitet. Azhërohet libri edhe në të dhëna tjera, apo kryesisht kushtuar jetës? Libri, zakonisht, secili libër është i kompletuar me një, ta quaj është kushtimisht një hyrje nga territorit cilit i përket, dhe thotë në këtë rast Iliri ishte ushtari i zonës së Llapit, po ishte edhe me përjardhje nga krajina e Llapit, kështu që është dhënë një histori jo shumë e gjatë për Llapin dhe për veprimtarinë ilegale në Llap, që ka qenë shumë e dendur nga viti 1968 edhe e këndej. Aty janë paraqitur organizatat, individet, personalitetet që kanë kontribuar në këtë drejtim, dhe natyrisht gjithë kjo atmosferë e veprimtarisë patriotike në Llap është reflektuar edhe të rinia në këtë rast edhe të iriu Ilir Durmishi, i cili që nga mosha 5-16 vjeçare, kur ishte nxënës i shkollës fillore, nxënës i klasës 8, kishte marrë pjesë në demonstratat e vitit 1981, e pastaj kishte vazhduar veprimtarinë e tij patriotike në gjitha ngjarjet të cilat kanë vazhduar të shprehen e formë të protestave, demonstratave, veprimtarisë ilegale dhe më në fund edhe në kuadrat e veprimtarisë së ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Po ashtu, në libër është paraqitur edhe një histori e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, zanafillat e cilës daton diku në grupet e para të armatosur të Përkazit në vitin 1989, për të përhapur pastaj në tërë Kosovën dhe në viste tjera etnike shqiptare, që dim edhe në luginën e Preshevës, në Maqedoni e tjera, por reflektimi i veprimtarisë ushtarake të ushtrisë qëllimtare të Kosovës në këtë kuadër ka pas një jehonë të madhe në Llap. Kështu që edhe në Llap daton lëvizja e armatosur në forma të ndryshme, më të lehta, pra që nga viti 1990, por pastaj këto grupe do të evoluojnë, do të zhvillohen, do të ngriten dhe do të bashkohen me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, komandanti i cilës ishte Adem Jashari, dhe do të zhvillojnë luftën heroike e cila sjolli edhe lirinë tonë. Mirë, sa keni arritur ta përshkruani veprimtarinë e tij? Si jeni qasur? Po, veprimtaria e një dëshmori është vështirë të përshkruhet. Natyrisht. Brenda librit ndoshta. Fillimisht duhet të them se as një libër nuk e qet pikën e fundit për veprimtarinë e një dëshmori, po megjithatë unë jam përpjekur që gjërat kryesore, themelore të jetës dhe veprimtarisë së Ilirit të përshkruhen në këtë libër. Këtu duhet të theksoj se Iliri ishte një personalitet i veçantë nga
koha të cilës i përkiste nga mashatarët e vetë, nga kjo shihet nga veprimtaria e tij dhe nga rrethimet që shokët e tij në kujtimet që i kanë deponuar për librin, mi kanë dhënë mua. Ato kujtime përkasin me një personalitet i cili ishte modest, ishte i guximshëm, ishte shumë i shoqëruar, ishte personalitet që asnjëherë nuk përzihej në punë të tjerëve, por vepronte me një qëndrim me të cilin i afronte të tjerët. Dhe kështu ishte formuar një njeri i dashur, i respektuar, i ndershëm, kontribues dhe më në fund edhe njeri i sakrificës. Ai kur ishte inkuadruar në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, veprimtarinë e zhvillonte në ilegalitet. Grupi ilegal udhëheqej nga Hyjritalla dhe treshin e përbanin Hyjritalla, Afrimaliqi dhe Ilir Durmishi. Me të drejtën, edhe në libër e kam theksuar, edhe pse për Hyjritallën edhe Afrimaliqin kam shkruar më pak, nuk janë përfshirë në këtë monografi, po veprimtaria e tyre ilegale ishte pandashme, siç ishte edhe vdekja, sepse Hyjriu ishte një epror i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, një njeri që kishte vepruar në kohë të gjatë në grupet ilegale, mandej vepronte në kuadër të grupeve që punonin në qytetin e Prishtinës, vepronin dhe luftonin. Kështu që por ishte, si që quonin Hyjriun, e quonin mjeshtër i konspiracionit. Asnjëherë nuk ishin zbuluar, atëherë kur do të zbulohen edhe do të vriten. Po Iliri, gjatë kohës kur ishte në veprimtari të bujshme patriotike, shpesher ishte qërtuar nga jati, se ishte djali vetëm dhe konsiderant e jati ti edhe në deklaratet e ti që janë në libër, se si djali të hasretit që e kishte frigoj se do të mbetej pa te. Dhe natyrisht prindi i ka nostalgjinë e vetë, por Iliri kishte deklaruar se dikush do të vritet. Dhe ai dikush do të vritet, e ludonte në vetë vetën, sepse liria nuk vjen pa gjak. Kjo bindje e tij, kjo vendosmëri e tij, kishte qenë në deklaratën tjetër si ngushëllim për familjarët se tash masi e kam orgesin, e kam djalin, masi kishte lind djali, edhe nëse vritem nuk është problem, nuk ka rëndësi kjo punë. Pra, si çdo dëshmor që vështirë kuptohet nga gjallët, edhe Iliri me vështirë kuptohej nga të afërmit dhe miq tjerë, por ai ishte i vendosur se luftën do ta bënte deri në vdekje, ashtu siç e kishin bërë edhe shumë dëshmorë tjerë. Dhe kjo një ditë do të vijë në një prit që organizohet nga organet e sigurimit shtetëror serb, në një kohë kur Hyjritalla ishte dekonspiruar, mas një interviste që kishte dhënë në një rast të jashtëzakonshëm kur ishin dorëzuar disa rob serb në organet ndërkombëtare, organizata ndërkombëtare që i kishin marrë, dhe aty kishte dalë pa maskë, shërbimi serb e kishte dekonspiruar dhe kishte përcjell hap pas hapi deri sa me 2 dhjetor 1999 edhe do të vriten. Vrasja e tyre ishte një humbje e madhe për Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, por vepra e tyre, ideali e tyre nuk do të vritet, ai do të vazhdojë edhe lufta do të vazhdon deri në çlirimin e Kosovës.
dhe faltyren e gëzojmë dhe lirin sot. Është vërtet një histori mjaft të dhimbshme, zoti Thaçi, po sa keni pas vështirë ju t'i merrni gjitha këto informacione, ka qenë familja që ju ka ndihmuar, shoqëria, apo mbase mund ta keni njohur edhe personalisht? Jo, personalisht nuk e kam njohur. Natyrisht se shkruat një monografi, një libër për një personalitet, për një dëshmor, nuk është punë e lehtë. Jo se duhet, tham, në atë kuptimin se kam bërë ku me ditë shka, por është një veprimtari e cilat sjell shumë nostalgji, sjell shumë vujtje. Autori vuan bashkë me luftetarin, bashkë me dëshmorin, njëkohësisht edhe jeton krenar me te, por thënë të drejten nuk mund përcillet thjesht gjitha e veprimtaria e tij, gjitha i kontribut, po ashtu edhe gjitha të dhimbje. Kështu që e kam përjetuar, edhe pa përjetuar një jetën e dëshmorit nuk mund të shkruhet mirë, megjithse nuk janë shkruar gjitha për i lirin, ka ende të shkruhet. Unë jam shërbyer në arkivin e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, jam shërbyer me të dhënat që i kam marrë nga familjarët dhe i kam dikun rreth 30 deklarata e shkrimet që me kanë dhënë bashkëluftëtarët e Ilirit. Kështu që është konceptuar një biografi mjaft e kompletuar, po them që ka ende çka të shkruhet, edhe do të shkruhet më gjerësisht një ditë kur do të shkruhet për historinë e dy bashkëluftëtarëve të tij që janë filijuar bashkarisht, Hizrit Tallës dhe Frimaliqit. Do t'i thash që sa janë të rëndësishme këto publikime për gjeneratat e reja, pra kur shkruhet për dëshmorët kombit, dhe sa kanë interes ndoshta ata për t'i lexuar? Po, historia e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës është mjaft aktuale, është edhe mjaft interesante edhe për rinin. Për arsye se është një veprimtari e cila lidhet drejt për drejt me edhe dashurin, me lirin që e gëzojmë dhe të bëmat që ka ndodhur në një të afërme, dhe thot një luft para 20 vjetësh, është interesant edhe për rinin dhe nuk dyshoj se literatura që botohet për Ushtrinë Shqiptare të Kosovës është ende aktuale, por është vetëm në fillim, dhe thot është bërë pak për 20 vjetë, është shkruar pak, por ka ndodhur disa rrethana të cilat e kanë vështirësu edhe punën e rreth shkrimeve të këtyre ngjarjeve, luftrave, personaliteteve e tjera, të cilat pak a shumë e kanë ngushtuar edhe veprimtarinë e atyre që donë të shkruajnë. Arsye që ka edhe hezitime, jo gjyqi Hagës, jo gjyqi specialja tjera, kështu që janë kriju disa hezitime edhe shumë nga ata që dinë për UÇK-n, për personalitetet si që është Iliri, Hizrit Tallë e tjerë, kanë hezituar edhe hezitojnë ende dhe sot e kësaj dite të flasin dhe të shkruajnë me motivacion se është heret. Unë mendoj se nuk është heret, sepse gjërat edhe harrohen, shumë gjëra nuk janë shkruar gjatë luftës, edhe pse ka mjaft nga ushtarët e UÇK që kanë marrë edhe dietar, ato janë dokumente shumë të rëndësishme, por edhe kujtimet zbehen, dikur edhe harrohen. Sot i thash që jemi krejt në fund të kësaj bisede, është të rëndësishme të flasim pak për promovimin që do të jetë nesër. Shkurtimisht na thoni se kush do të jenë të ftuarit. Nesër në bibliotekën kombëtare në ora 12 është përurimi i librit. Do të flasin 3 persona të rëndësishëm të shkencës shqiptare që me kanë orientu, me kanë ndihmuar dhe me kanë korrigjuar në punën time rreth monografisë. Është Milazim Kaderiu, kryeredaktori, është profesor Resha Sabile Basha, Keqmezi Basha dhe doktor Yusuf Osmani. Këta do të flasin për librin tim, ndërsa me këtë rast të shfrytëzoj momentin të theksoj edhe një ngjarje të rëndësishme, se nesër pikërisht është
11 marsi, e kemi zgjedhur jo rastisht këtë datë për përërimin e këtij libri, data kur kanë filluar demonstratat e vitit 1981. Prandaj i përshëndes dhe i përgëzoj gjithë organizatorët dhe pjesëmarrësit e atyre ngjarjeve të rëndësishme, për cilat edhe sot e kësaj dite mund të flasim edhe mburremi. Zoti Thaçi, ne falenderojmë shumë që ishit sot në programin e mëngjesit. Uroj që gjithçka të jetë së mbar. Faleminderit për ju. Faleminderit. Të nderuar shikues, do të shkëputemi për pak marketing, më pas kthehemi sërish në studio. Qëndroni me ne.